Myftinia e Elbasanit ka zhvilluar një pritje me përfaqësues të politikës në Elbasan. Pritjen e zhvilluar nga Myftinia e Elbasanit e ka vizituar zyrtar të lartë, ministra, si dhe emra të rëndësishëm të politikës në vend. Si kryetari i komanduar i Partisë Demokratike, Zoti Enkeled Alibej, ministra e Arsimit Evis Kushi, deputet të Partisë Socialiste të Qarkut të Elbasanit, si dhe prefektja e Qarkut Malinda Peza, deputeti Luciano Boçi, kryetari i Partisë Demokratike të Degës së Elbasanit, i zgjedhur nga zgjedhjet e fundit, Zoti Blendi Himçi. Po ashtu, dhe koordinatori i Partisë Bindje Demokratike, Zoti Erjon Murataj, dhe Zoti Arjan Samargjiu, koordinatori i Bindjes Demokratike për Elbasanin. Krijerët e politikës përcollën urimet e tyre në këtë ditë të veçantë, ku dhe nuk pranuan të komentojnë zhvillimet politike në vend. Sigurisht që sot është një ditë e shënuar për gjithë besimtarët musliman. Përfitoj nga rastit ju uroj gëzime, mbarësi, shëndet për ata vetë dhe për gjithë shqiptarët. Dhe sigurisht që kjo është një ditë e cila ka shumë për ta vlerësuar, mbas një muaj sakrifice, mbas një muaj agjërimi. Ku njeriu heq dorë nga ato dëshirat e vogla të përditshme, përfiton një gjë të madhe. Arrin të jetë afër Zotit, afër vlerave bazike të njerëzit, aq shumë të dëshiruara, të munguara ndoshta në këtë periudhë në shoqërinë shqiptare. Që një ditë feste të tillë politikën ta lëmë jashtë. Është e udhës në fakt që në momente të tilla feste që bëjmë bashkë të gjithë njerëzit, çështje të tilla të mos i sjellim në. Kjo është një ditë e shënuar, jo thjesht për komunitetin musliman, për gjithë shqiptarët, për gjithë besimtarët në gjithë botën, prandaj uroj gëzuar të kenë mbarësi, gëzime dhe lumturi në jetët e tyre. Sot është një ditë feste dhe për politikën flasim 364 ditë. Sot flasim për shpresën, për të mirën, për gëzimin dhe lumturinë. Por më lejoni, së pari t'ju uroj gjithë besimtarëve musliman gëzuar festën e Fitr Bajramit. Një ditë e shënuar për gjithë besimtarët ku përcillet paqja, mirësia, sakrifica, por njëkohësisht vullneti dhe durimi. Atëherë në emër të Bindjes Demokratike, sot në këtë ditë shënuar ku kurorëzohet sakrifica, dëshiroj që çdo shqiptari, çdo qytetar i Elbasanit, i cili me sakrificën e tij ka shpresuar për një nesër më të mirë, t'i uroj paqe, harmoni, t'i uroj begati në familjen e tyre dhe gëzuar për shumë vjet. Uroj qytetarët e Shqipërisë, por edhe të në veçantë të Elbasanit, për këtë fest të madhërueshme, mbarvajtjen dhe jetën e këtij populli. Qoftë një ditë e gëzuar dhe begati në jetën e tij. Kryetari i Bashkisë së Elbasanit, Zoti Gledian Llatja, si dhe drejtues politik i qarkut të Partisë Socialiste, Zoti Damian Gjignuri, zgjodhën të urojnë nëpërmjet rrjeteve sociale në pamundësi për të qenë të pranishëm. Përçarja e Partisë Demokratike u pa të reflektohet edhe në një ditë festive, si sot kur besimtarët musliman kremtuan Fitr Bajramin. Enkeled Alibej, i shoqëruar nga deputetë të tjerë, vizitoi Myftiun e Elbasanit Agim Duka, ndërkohë që deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi, përfaqësues i grupit të ri themelimit, ishte i shoqëruar vetëm nga Zoti Blendi Himçi, kryetari i zgjedhur nga procesi iniciuar nga grupi Berisha.